Në lajme ndër të tjera do të ndiqni 340 kg drogë ka kaluar kufirin pa probleme, por u shkapur në Konicë të Greqisë nga policia helene. Por disa rëndës është gati për sezonin e ri turistik, si pas pronotime këtë vit do të vizitojnë qytetin 90 anije turistike. Banorët e Dervicianit në Gjirokastër kanë festuar karnavalet, karnavalet e Dropullit janë mjaft të njohura në gjithë vendet. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, një mëngjeshtërisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. 340 kg drogë ka kaluar kufirin pa probleme, por është kapur në Konicë nga policia helene. Shqiptari i arrestuar ka deklaruar se drogën do ta dorëzonte në Athinë. Një shqiptar është arrestuar me 340 kg kanabis sativa, e cila u sekuestrua nga policia greke në Janin, vetëm pa kilometra larg kufirit shqiptaro-grek. Lënda narkotike u gjet në një furgon pranë Konicës, gjatë orëve të para të mëngjesit. 45 vjeçari arrestuar u tha policisë se kanabisin e kishte ngarkuar në zonën kufitare mes dy vendeve dhe se ta dorëzonte në Athinë dhe ku do të paguaj për transportin e kryer. Ai tha se pritste malli ishin shtetas shqiptar të cilin nuk i njinte. Materialet ngarkim të 45 vjeçarit u dërguan gjykatës së Janinës, se cila vendos si ta lërë në burg deri në përfundim të hetimeve. Lënda narkotike ka kaluar pa problem pikën kufitare të Kakavijës dhe për këtë fakt të përsëritur pritet të nisin hetimet. Porti Sarandës është gati për sezonin e ri turistik, sipas pronotimeve këtë vit do ta vizitojnë qytetin bregdetar të Sarandës 90 anije turistike. Porti Dretari i Sarandës është gati për sezonin e ri turistik. Sipas drejtorit të portit zotë Sotir Davella, është zgjeruar terminali pasagjerëve, janë zgjeruar sportërdet e policisë dhe mbi të gjitha është marrë dhe certifikata e sigurisë së pasagjerëve, që është një garanci edhe për të huaj. Terminali i ri i pasagjerëve pritet të ndikojë në një rritje të pasagjerëve me 20% më shumë se një vit më parë, dhe kjo duke u bazuar në shifra. Madje në bazë të pronotimeve në qytetin bregdetar të Sarandës do të mbrinë 94 anije turistike, nga të cilat 51 janë anije të mëdha kruiz, ndërkohë që një vit më parë erdhën në këtë qytet 30 anije të mëdha kruiz. Për si vjet porti i Sarandës ka marrë të gjitha masat për të jetë që të jetë gati për sezonin turistik. U t'ju theksoj se këtu janë bërë të gjitha anëlidhje me vizimet, me përgjithësën, është bërë sistemi i shërbimit elektronik me karta rimbushje të ujit dhe të dritave, është bërë zgjerimi terminalit të pasagjerëve, janë zgjeruar sportelet e policisë kufitare nga 1-1 që kishin në hyrjen dalje, janë bërë 4-4-8. Gjithashtu, është marrë certifikata e përputhshmërisë, e cila përcakton nivelin e sigurisë së portit për përpunimin e turistëve të pasagjerëve, dhe certifikata hidrosanitare. Porti i Sarandës gjatë vitit 2016 ka realizuar dy projekte të mëdha, që është rregullimi, sistemimi dhe zgjatimi i kalatës së Limionit nga 75 metra në 150 metra dhe rregullimi, zgjatimi dhe ndërtimi i një marine jakte me gjatësi totale 600 metra. Këto projekte janë dorëzuar pranë qeverisë dhe presim aprovimin e tyre. Është bërë procedura e dëgjesës me studio të projektuese dhe është finalizuar. Për sezonin turistik të sivjeshëm, nga pronotimet që janë bërë në sistem, do vinë në Porti i Sarandës rreth 94 anije turistike, nga të cilat 59 janë anije të mëdha kruiz. Nga provoja e shumë viteve dhe si vjetë, shoqërit më të mëdha turistike që prekin Porti i Sarandës janë shoqëri amerikane, dhe sasia me madhe turistëve t'i kukë në masën 90% janë amerikanë. Duhet të them gjithashtu që turistët në Sarandë vinë nga detin nga gjithë shtetet e botës.
Ne gjithmonë nga provoja të gjitha viteve, gjatë sezonit të beharit, marim punonjë shtes sezonal në kontrolin e kalatave dhe si bjetë do pretendojmë kjetërisim dhe sigurin në port duke marrë të punonjë shtes dhe në fort sigurisë dhe në salën operativës. Shifrat flasin për një turizëm në rritje pasi një vit më parë u regjistruan 261.000 turistë që vizituan qytetin bregdetar, ndërsa këtë vit priten mbi 300.000. Sezoni në këtë qytet zirohet prej vitesh tashmë nga 18 shkurti në 22 nëntor. Banorët e Dervicianit në Gjirokastër kanë festuar karnavalet. Karnavalet e Dropullit janë ai të njohura në jug të vendit pasi kujtojnë rritin pagan të ndrimit të stinëve. Dovi tjetër banorët e Dervicianit në Gjirokastër kanë festuar karnavalet. Karnavalet e Dropullit, ta ishte njohura në jug të vendit, janë rikthyer duke kujtuar rritin pagan të ndrimit të stinëve, rilindjes së jetës dhe përgatitjes praktike për një sezon të ri punësh. E kthyer në një traditë tashmë në zonën e minoritetit çdo vit festohen karnavalet në mënyrë më të veçantë të saj. Vjetra banor me maska e kostume të ndryshëm sollën në shesh personazhe komik dhe ironizuan shumë sjellje sociale nga jeta e përditshme dhe politika. Karnavalet e Dropullit tullhiqen si çdo vit nga çifti, nusja dhe dhëndri karnavaleve, të cilë shoqërohen nga personazhe të tjerë të dasmës. Të gjithë vallëzojnë rreth njësive të madhe drurë e cila ndizet në orët e vona të mbrëmjes. Kjo festë lashtë purifikimi paraprin Pashkës së Madhe ortodokse, kur të krishterët do të festojnë ringjalljen e Krishtit. Gjithë organizimit të tyre në qendër të fshatit Dervicianë u shfaqën më shumë se 80 kostume të ndryshme, duke filluar nga fëmijët deri tek të moshuarit. Karnavalet e Dervicianit ose të Dropullit janë eventi më i madh i këtij lloji që organizohet në jug të vendit dhe një festë që sjell përveç personazheve aktual, element tipik tradicional të trashëguar në shekuj, siç janë këmborët për të trembur dimrin, degët e pemëve dhe veshjet e ritualeve të caktuara rurale. Për historianët, karnavalet janë zhvilluar për herë të parë në Gjirokastër në vitin 1905. Ata pohojnë se karnavalet madje dokumentohen përmes këtyre fotove. Është momenti të njemi informacionet më të fundit nga rajonit e bota. Rezultate autopsisë tregojnë se Kim Jong-nam vëllai nga babai i liderit të Koreas së Veriut Kim Jong-un dish 20 minuta pasi i hodhën në fytyrë agentin vdekjeprus nevror VX. Momentet e tij të fundit duhet kanë qenë të hetëdhimshme, tha ministri malezez i shëndetësisë doktor Subramaniam Salavizman. Kim Jong ndroi jetë në autoambulancë rrugës për spital. Ai vdiq brenda autoambulancës ndërkohë që përpara se ta vendosin aty i kishte rënë të fikë në klinik. Mendohet se nga momenti që e kanë spërkat me substancën e rrezikshme duhet të ketë kaluar e shumta 15 apo 20 minuta, u shpreh ministri shëndetësisë në Malezi. Njëra për dy gratë arrestuar për vdekjen e tij indoneziana Sitia Esai citohet të ketë thënë se mendonte të ishte gjitha një lojë dhe se substanca e përdorur kund 45 vjeçart ka qenë vaj për bebe. Edhe Halla Alizaj, këngulit se mbesa e saj, ishte punësuar si komediane që talle me të huaj të cilë të uhithe në fytur e trup, solucione ose lëngdomatesh. Në media vdekja Kim Namit është interpretuar gjërësirë si vepër agjendve koreano verior. Zyrtar të shtetë komuniste në tuan dalonin kryerin e autopsisë, por autoritet malezeze i kundrështuan për pjeket e tyre. Për kritikët e regjimit, kjo është një nga argument që më shumë se Kore Veriut është një shtet mafioz i cili vepron kornizën ligjore, elmelon pavarësira miqtë e saj dhe varet nga bizneset kriminale përmbjetes. Lideri opozitar rus Boris Nemtsov u kujtua në një marshim në zemër të Moskës 2 vjet pasi u qelua për vdekje fare pranë Kremlit. Nemtsov, një politikan reforma dhe ish zëndskryeminist në kohën e Boris Jelcinit, ishte një kritik i egri Vladimir Putin. Pesë çeçenët e nxjerr përpara gjyqit për vrasjen e tij pohuan akuzat, ndërsa të afërmit e krijuar të eliminuar të opozitës druhet se nuk do të mësojnë kur publikisht se kush e urdhëroi vrasjen e tij. Boris Nemtsov u qelua pas shtëpinë në shkurtin e 2015 ndërsa kthehej në shtëpi nga restoranti ku ishte darkuar me të dashurit e ukrainase. Disa orë përpara se plumat i përshkonin trupin, kishte qenë stacionin radiofonik Eko Moskov, ku kishte kërkuar dëgjuesit të bashkohen protestës organizuar në fundjavë. Apeli i tij përmbante dhe akuzën ndaj presidentit Putin për nisjen e një lufte të palishme në Ukrainë, e cila kishte si sanksion të perëndim dhe periodoi edhe krizën ekonomike në vend. Nemtsov kishte ndërmend publikonte edhe një dosje me dhëna mbipërfshirje Rusisë në Ukrainë lindore. 10 ramira vet marshuan në Moskë 2 ditë pas dekës së tij e mira të tjerë morën pjesë në funeral. Ka pasur një sër vrasjesh në profil të lartë në Rusi. Viktimat e tyre kanë qenë politikanë
qytetar, ndërsa opinionit janë servirur proceset gjyqësore të ekzekutorëve, asnjëherë nuk është gjurmëzuar zinxhiri i komandës për gjetje se kush ishte urdhërfyesi i vrasjeve. Presidenti Amerikan Donald Trump ka njoftuar mos pjesëmarrjen e tij në darkën e shoqatës së korrespondentit të shtëpisë së bardhë që do zhvillohet në 29 prill. Shfaqjet e të rejtë se bën bashkë figura të njohur gazetar dhe politikan e normalisht përfshin dhe presidentin e Shteteve të Bashkuara, por Trump ka thënë se nuk do të marrë pjesë në këtë ceremoni. Vetëm një ditë pasi shtëpia e bardhë përjashtoi një sër mediash kombëtare ndërkombëtare nga një seancë informuese jo formale. E megjithatë shpeshherë ai ka përshkruar mbulimin negativ të lajmeve si dërëm, ai nuk ka dhënë asnjë propozim pretendim me detaj. Njoftimi i presidentit Amerikan kan vjen në kokun marrëdhënien mes shtëpisë së bardhë disa prej mediave vazhdojnë të përkeqësohen. Të premte BBC, CNN, Buzzfeed dhe New York Times ishin mes grupe mediatike ndaluara për të marrë pjesë në seancë informimi jo formal pa kamera që do të zhvillohej nga sekretari për shtyp Sean Spicer. Disa orë përpara kësaj seance informimi, Trump kishte lëshuar dhe urdhrin më të fortë ndaj atyre që ai quan si lajme të reme në media, duke shënjestruar ngjarjet që kritikonin nga burim anonime. Ai tha se lajmet e reme ishin armiq të popullit. Trump e njoftoi mos pjesëmarrje në mbrëmje korrespondente përmes rrjetit social Twitter, ku nuk do të marrë pjesë në darkën e shoqatës së korrespondentëve të shtëpisë së bardhë këtë vit. Ju lutemi urojmë më të mirat kujdo dhe kalofshin një mbrëmje të këndshme. Bloomberg News dhe revista The New York janë mes mediave që kanë njoftuar se nuk do të zhvillojnë festat e tyre të zakonshme këtë vit, madje ka pasur disa thirrje që gazetarët bojkotojnë këtë shfaqje. Sipas New York Times, që për vitin 1924 çdo president ka marrë pjesë në mbrëmje korrespondente paktën një herë. Gjatë kësaj shfaqje, ata tradicionalisht kanë mbajtur fjalime gazmore dhe të shkujdesura. Ish presidenti Barack Obama mori pjesë në ceremoni plot 8 herë, duke mos munguar në asnjë vit në presidencën e tij prej 2 mandatesh. Dashuria e Zotit mund të jetë falas për këtë, por Vatikani konfirmuar se fundi se zotron të drejtat e autorit për figurën e Papa Franciskut. E nervozuar nga përhapje e bluzave me tematika papale, nga rëmuzjet e borës për zbukurim apo peshqirët e duarve anën bambotës, Vatikani ka palemëruar se ka për qëllim të mbrojë imazhin e atit të shenjtë dhe të ndalë situatat e jashtëligjshme që mund të zbulohen. Gjithashtu do të mbrojë dhe emblema e Chelsea të kryqëzatës së selisë së shenjtë. Sekretari i Shtetit do të marrë një mbikëqyrje sistematike synim për të monitoruar mënyrën se sa përdoret imazhi i atit të shenjtë dhe emblemat e selisë së shenjtë, duke ndërhyrë në masat e duhura kur të jetë e nevojshme, thuhet në deklaratë e Vatikanit. Për të forcuar këtë deklaratë, Vatikani ka punësuar një firmë ligjore global si Baker McKesson për të mbrojtur të drejtat e punonjësve intelektual të tij, sipas asaj që raporton Corriere della Sera, pa cituar burimin e këtij informacioni. Kërcënim për të zbuluar këtë përbërë një ndryshim drastik për Kishën, që prej 2000 vitesh ka parë papat e saj të nderojnë të gjitha mënyrat në çdo lloj flamuri, parulle apo medalje, por populariteti pra Franciskut është lehtësia e kopimit të imazhit të tij me pokun e internetit. Shkaktuar një keq përdorim të stolive të tij, saqë selia e shenjtë është qetësuar se po mbet kontroll ndaj imazhit të tij. Të drejtat e imazhit të papës nuk janë të ndryshme nga ato të çdo figure të shquar në botë, kështu që ndonjë mund të jetë surprizë që Vatikani po njofton të mbrojë të drejtat e saj kudo që të jetë nevojshme, ka thënë Nick Skopoulos, themelues i një firme konsulence për pronësinë intelektuale në Londër. Rritje informacionit në vendot flasim për sport. Luftetarja ka mbyllur në barazim sfidën e tij me Laçin, vetë trajneri serb deklaroi se Laçi meritoi pikën që mori në Gjirokastër. Luftetari Gabon në shtëpi aty ku Laçi i merr një barazim të çmuar. Në Gjirokast përfundon 1-1 rezultati që gëzon miqt Kurbinas dhe lë të zgënjur bluezinjt. Në fakt takimi i javës së 23 kategorisë superiore nisi mbar për luftarin që e gjeti avantazhin me një penallti të Behar Ramadanit në minutën e 14. Miqt u përgjigjen me një shtyp të lulat, ndërsa në pjesën e dytë përmirësuan ndjeshëm lojë dhe gjetën barazimin me Floria Dionuzin në minutën e 64. Minutat e mbetura sollën luftë ashpër dhe plot kartona, me miqt që luajtën çe rekordin e fundit me një futbollist në pak pas së Regi Lushkenjes me dy kartona të verdhë. Me pikën e marrë luftari ngjitet në kuotën e 29 pikëve dhe rrezikon të parakalohet nga Tirana në pozitën e katërt, kurse Kurbinasit renditen të tretët nga fundi me 22 pikë. I agree we lost this shine what we have in first round. Unë jam dakord që kemi humbur atë shkëlqimin që kishim në dy fazat e para. But we must agree all that Laçi play very good defense today. Por të gjithë duhet jemi dakord për një gjë që Laçi luajti shumë mirë në fazën mbrojtëse sot. And we didn't find the key to open their defense many times. Ne nuk e gjetëm dot Chelsea për ta çarë mbrojtjen e tyre në disa raste. Unfortunately we have a few players who are in not best shape. Për fatin tonë të keq ne kemi disa lojtarë të cilët nuk janë në gjendjen e tyre më të mirë. And the second reason I think we play very slow. Dhe së dyti dua të them që ne kemi luajtur shumë ngadalë.
When we have tempo, we are dangerous, and today we prove once again, two, three times when we play fast, we create some chances, but when we mostly play slowly, we don't have too many chances to score. Është vërtet që kur ne kemi ritëm, jemi vërtet shumë të rrezikshëm. Dhe këtë treguam edhe sot në 2-3 raste që u munduam të luanim shpejt, krijuam rrezikshmëri në portën kundërshtare, ndërkohë që në pjesën më të madhe të lojës kemi luajtur ngadalë, kemi qenë të lezhshëm dhe kjo bëri që të mos ishim vetë rrezikshëm. At the end we must be satisfied that we didn't lose. Dhe unë them që si përfundim ne duhet jemi të kënaqur që nuk kemi humbur të ndeshje. Because we keep still this 7-point difference between us. Sepse në këtë mënyrë ne kemi mbajtur diferencën prej 7 pikësh me skuadrën e Laçit. Yesterday I told that I would be satisfied even with 1-0 for us. Dje kam deklaruar në konferencën për shtyp që unë jam i kënaqur edhe nëse fitojmë 1-0. But we must be honest and said that Laçi deserved today 1 point here. Por më pëlqen që të jemi të ndershëm edhe të pranojmë faktin që Laçi e meritoi pikën që mori sot. Ka thënë të vërtetën, themi, sepse e meritonim jo vetëm barazimin, por edhe ta fitonim të ndeshje. Ishte një ndeshje shumë e luftuar. Normal ndaj kundërshtarit që në shpinën e tij nuk falet, themi. Por skuadra tregoi forcë karakteri, edhe pse morëm një gol nga një gabim i jonit. Arritëm ta barazojmë dhe mund ta fitonim. Edhe pse ishim në inferioritet numerik, përsëri arritëm ta menaxhojmë ndeshjen dhe morëm një barazim me shumë vlera. E prisni këtë rezultat në Gjirokastër? Them drejtën, e prisja këtë rezultat. E prisja, madje prisja edhe 3 pikët. Për mënyrën se si u zhvilloja, e vetëm që meritonin pikën, por edhe 3 pikët. Ndryshimet që u bën, them drejtën, dhanë rezultat në dur. Musa, i cili e filloi si mesfushori djathtë, e kthyem në pozicionin e tij mbrojtës djathtë. Nxorëm fangën, nxorëm të drejtën e nxorra sepse gjendja psikologjike e tij pas shkaktimit penaltis filloi të rëndohej dhe nuk kishte më lojën e tij. Futëm Sevgjinin që vinte nga një dëmtim tre javor, por megjithatë e justifikoi mjaft mirë pjesëmarrjen këtë ndeshje. Kësh momentet shohim dhe parashikimin e motit, ndjekim bashkë grafikën. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit, përfundojmë këtu edicionin informativ në televizionin Kanal 7, ju lëshojmë në programin e vim bashkë më pas.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.